Jemi rikthyer në studio pas shkëputjes të vogël, ku të ftuar janë edhe njëherë Antoni Peshev, ish ministër transportit, a themi shkurtimisht se posti atyre në vitet 90 ishte pak më i gjatë, ish deputeti Izet Zeqiri dhe Bashkim Bakiu, studiues, analist, studiues i politikës, sigurisht i zhvillimeve i teorive politike. Pak para shkëputjes publicitare, thamë se cila do duhet të ishte përgjegjësia e subjektit politik, jo thjesht individuale. Ja, në qoftë se ka individ, apo ministra, apo deputet, të cilët për arsye të ndryshme e dashurojnë aq shumë pushtetin sa që nuk japin dot dorëqe, çfarë do duhet të bëj lideri dhe partia? A është e mundura? Si ishte rasti juaj, zoti Zeqiri? Kishit presion nga leadershipi partia që të jepni dorëqe? Varet nga koncepti i ndërtimit të menaxhimit që kanë partitë politike. Dhe më thënë, te partitë politike shqiptare, të cilat janë më në skenën politike një kohë të gjatë, ka një autokraci të vërtetë dhe nuk ka parime të demokracisë. Ne si subjekt politik i ri, vendosëm parime demokratike të qeverisës dhe me plot gojë them se nga lideri Rufi Osmani nuk kum pas do të të kum pas një sqarim të fenomenit të dorëheqjes time dhe nuk kum pas presion, edhe pse antarësia pak më bën presion si rezultati asaj të rezultateve që i kishim unë në parlament, por si do që tjetë a ishte vendimi im personal dhe a i ishte i mirëpritur. Përsa e përket partive politike, ne kemi rastet aktuale që nuk dëshirojmë dhe të timbulojmë të raste, ku kemi rastet të përgjimeve, rasteve të korupcioneve, rasteve të shumë skandaleve tjera, të cilat ata partive politike të cilat janë pushtet duhet mbajnë përgjegjësi direkte, sepse ata qeverisin, do me thënë, me shtetin dhe në situata kur përgjithësia është individuale, për bëhet kolektive, në situata të caktuara kur ministrat të përfshiren në skandalet të ndryshme, ata ka një përgjithësi kolektive të tanë partijës. Pra ndaj, në situata në asaj që ne pëndëgjojmë ditët e fundit, ku nuk kemi pavarësi të gjygjit, ku kemi ndërhyrje në institucionet në pushtetin gjithësor dhe askush nuk je përgjithësi. Ne kemi shumë shembuj në botë ku cënohet dhe të të pavarësia institucionit dhe njeri i pari institucionit jep dërhetje. Mirë po këtu këne dhe të të kemi një kapje të shtetit dhe njerëzit më shefën mas partijës, mas liderit dhe askush nuk jep përgjithsi. Përgjithsi nuk japën sepse kalkulojnë në zgjedhjet e ardhshma do të kejnë pozitën, do të kejnë përkrajën i liderit apo jo. Unë nuk pajtohëm atë kontekst, unë pajtova shta me ata se edhe në parti mund të më nesër në situatat të caktuara mund të më thunë se e, po ti e i dorëhequr, dorëhecit nuk fitojnë, fitusit nuk dorëhiqen dhe ti nuk ke vend në eshalonet tjera, mirë po unë e kam kalkuluar atë risk, edhe këta të tjera të cilat shohën me gojë plot flasin për dështimet në institucionet e tyre për shembull dhe nuk janë në gjendje të japin dorëheqjes një akt moral individual të përgjegjësisë që ajo përgjegjësi mos kolektivizohet. Prandaj janë shumë situata të cilat për shembull ne nuk kërkojmë dorëheqje për skandale të karrierës profesionale, kanë përshkruar doktoratura apo të skandaleve seksuale apo skandaleve shkak i shëndetit apo skandale të tjera, po kërkohet nga opinioni, nga qytetarët skandale si rezultati një revolucioni që njerëzit do të janë të pakënaqur me këtë qeverisje. Po, zoti Peshev, si mendoni ju, me që kemi një sistem politik ku lideri është kryesori në strukturat partijake, në këtë rast, kur nuk ka përgjegjësi pas gjithë këtyre akuzave që pëndodhin sot në Maqedoni, u përmend rasti me ministrin e shëndetësisë, po rasti i madh i përgjimeve që pëndodh, atëre, a nuk është përgjegjësi edhe vetë e leadershipit, e i liderit të një partije? Iskreno da vi kažem, generalno zemeno, za to je postoti kabineti, za to je i resorite, jedan čovjek koji je doje na mjesto, na premijer, na država, vodi kabinet koji vo najgolem broj na slučaj je koalicijono dogovaranje na poveke politički partiji, tako da on u stvari ne ni sprovedova politikata isključivo na svoja politička партија која ја застапува, него работи, да кажеме условно, по она тенка линија што ги спојува или разграничува политичките платформи на коалиционите партнери во владата. Така да вие може да се случи да бидете на место на премиер на влада во која се спроведува во одредено министерство,
barem latentno, politika koja не е во 100%, 100% на корелација со политичката опција која вие ја застапувате како премиер. Оно што е битно е да се разбере дека без разлика дали се работи за коалиционна влада или без разлика дали се работи за 100% политичка влада која води само една партија, а тоа во Македонија скоро е невозможно заради тоа што се покажа дека последните скоро сите македонски влади биле конституирани од коалициони партнери, најмалку од две партии, една македонска, една албанска. Значи се работи за сепак коалициони односи кои треба да бидат анализирани во контекст на взаемна соработка и условно прилагодување на меѓусебните платформи да бидат што поблиски, а да водат државата напред. Оно што е важно е дека елементот на одговорноста постои. И ако постои елементот на одговорноста, тој не нужно мора да оди до премиерот, ако за таа работа постоел задолжен човек кој бил задолжен за ресорот кој го води. Во развиените демократи, значи не говорам за примери кои се случувале во минатиот век, значи говорам за примери кои се случиле, еве, да кажеме во април месец 2014 година. Марија Милер, која била во тој момент член на кабинетот на Камерон, заради еден скандал во врска со преголемото трошење во нејзиниот кабинет, беше нападната од јавноста дека недомаќински работела со својот ресор. Она поднесе оставка на Камерон и Камерон оставката моментално ја прифати. Со обрадложение дека ја почитува незиниот интегритет, ја почитува незината досегашна работа во партијата повеќе од 30 години и целокупната незина работа што е направена во министерството, меѓутоа дајте ми малку време да пресам резинзата. Вика, мислам дека е важно да комитетот кој ќе ги оценува твојата одговорност финално ја расчисти дилемата околу твојата вина околу овој случај и комплетно ти го исчисти името од вината. И меѓу другото, он кажува дека за неа има големи планови, веднаш после завршувањето на тој процес, во кој комитетот кој ќе ослободи од вината, он би сакал да искористи во некој друг ресор или во истиот ресор со други надлежности. По кјок тута не ве нунг дос, псе? Нунг досни ситуација. За жал тоа не се случува. Кјош пиесе крест структурас политике, ете те гјита субјектеве политике. На расти конкрет, пошемо, чфар пресиониш кишит ју, осе чфар дискутиме бај на растин тој, едеп се бајат фјал пар ни чеверисје на витет 90, Санди Конте, осе чфар комуникими кишит ме лидерат партија акта асај која? Имав само еден притисок. Притисокот на мојата совест. Значи, ни до тогаш се случувало, ни после се случувало лесно. Господинот после 10-15 години требало да помине за да некој поднесе таква оставка. Имаше милиони на ситуација во која може некои други луѓе да поднесат оставка, има и повеќе причини тоа да го направат. Им беа и докажани вини. Некој од нив отидо во затвор заради лошо делување, а не најдо за сходно да се повлечат од политичката функција. Оно што е битно да се разбере дека во тој момент или имате совест или немате совест. Внатрешното во вас ќе ви каже што треба да направите. Значи моментот кога ќе треба да се помирите со тоа дека ќе мора да поднесете одговорност на тоа што е направено или не направено, а за таа работа не сте биле во состојба да го спречите, вие тој момент сте требале да донесете одлуката. Искрено немав политички преси од никого, а имав многу барања да повлечам оставката. Меѓутоа мојата оставка беше неотповеќе. Си џукони атере ситуацијата сотме. Па мислам дека би ги разделил на две нивоа. Едното ниво е индивидуална одговорност во еден сектор, во кој мислам дека ситуацијата е повеќе него чиста, многу наличува на ситуацијата во која се наоѓав јас, дури кога немате вина, ваша е одговорност. Она што и вториот сегмент е еден фронтален мега случај во кој не би го ценал како индивидуална грешка на поединец, него се работи за силна политичка отворена војна помеѓу политичките партии во Македонија, во која, за жал, искористен е скандалозен настан. Разрешицата на целата работа, веројатно, нема да ја дочекаме во македонските судови, него најверојатно ќе ја дочекаме на изборните места, со обзир на тоа дека моето очекување се дека ќе идеме во брзи предвремен избор. Меѓутоа, те башким, ја ниш политикан, по еде фласен га позиционет, еде зоти Зечири, еде зоти Пешев, те нјерзве че кам пасур një лој пуштети, те цактуар. Në momenti kur në vend po shfaqet
një seriozitet i rënimit të institucioneve të shtetit, ashtu siç nuk e kemi imagjinuar më përpara, a kemi të bëjmë me elita politike që nuk e kuptojnë konceptin e shtetit dhe si rjedhoj as nuk vinë këto dërheqje apo reagime të cilat ja, i presim? Unë do të kisha komentu në frimin e krimit të sistemit të vlerave, që rol të matë ndoshta kanë edhe vetë partit politike, imponimi i sistemit dhe imponimi i sistemit të meritës. Kur flasim të përgjegjësia, mendoj se përgjegjësia realisht është gjithmonë shumë dimensionale, përveç asaj aspektit individual. Dhe më thonë, një funksionar ka përgjegjësi ndaj profesionit që realizon, ka përgjegjësi ndaj institucionit, në këtë rast ministrit, kryeministrit, ka përgjegjësi edhe ndaj partis, për shkak se diskrediton partin, në qoftë se nuk arrin suksese, bën skandale, nuk realizon politikat që kanë që ka premtuar dhe sigurisht unë jam i sigurt se çdo parti politike në statutet e tyre parashikojnë masa se si të përjashtojnë persona të cilat nuk funksionojnë, nuk realizojnë politikat në përputhshmëri me programin e tyre. Dhe ajo që është sipas mendimit tim më kruciale kanë edhe përgjegjësi ndaj elektoratit. Dhe elektorati është gjykuesi kryesor. Zgjedhjet janë forma ku konfirmohet një fitore, realizohet një fitore, ose humbet në një fitore që është realizohet, ose kur garohet në zgjedhje. Megjithatë, në realitetin e funksionimit e partive politike në Maqedoni, unë shoh një lloj kushtimisht ndoshta do ta them në formë provokative hipokrizie, për shkak se pothuajse në vokabularin e çdo politikani në Maqedoni përmendën vlerat e Bashkimit Evropian dhe si qëllim kryesor përmendet se ne dëshirojmë të arrijmë realizimin apo qëllimin atyre vlerave dhe standardeve që imponon Bashkimi Evropian, kurse në praktik politikanët në Maqedoni nuk janë as pak të parafort me homologët e tyre në Evropë, që i realisht ndoshta edhe për një përgjithësi shumë më të vogël, siç e përmendi edhe profesori, për një përgjithësi që nuk është në mënyrë direkte i kiqur, por institucioni është fajtor, japin dërheqje për shkak të. A ndodh kjo se në fakt është një vjersh që e kanë mësuar dhe asnjë nuk e kanë ndier esencën e demokracisë të vërtetë të tipit evropian? Ndoshta për shkak se e keq përdorin, ndoshta edhe presioni që nuk ekziston tek popullata, atë handicapin që ekziston ndoshta edhe te shoqëria civile. Do ta përsëris edhe një herë, sidomos veçmas tek mediat, të cilat për shembull do të rrinë pas çdo deklaratë të çdo funksioneri që premton. Dhe unë po të bëjmë një hulumtim në çdo media, të shohim se çfarë ka thënë një ministër, zëvendësministër apo funksionar, zyrtar i lartë para një muaje, dy muaje, do të shihni se ajo deklaratë ose thash ndoshta nuk është tek të gjithë njëjtë, megjithatë ka raste ku deklarata është thënë në mënyrë paushale, boshe, pa argumente dhe njëta nuk përcjellet, nuk parashtrohet nga ana e gazetarit, nuk përcjellet nga ana e mediave, dhe nuk ka presion. Vazhdimisht zoti Zeqiri shohim politikanë që i thirrën ligjit, i thirrën kushtetutës dhe tashmë kemi situata ku këto ligje janë thyer, të paktën ashtu duket apo akuzat janë të tilla dhe nuk ka as shpjegime e ku më marrje përgjegjësisë. Si e shpjegoni këtë? Do të ndërlidhem edhe me paraforsin që qoni ndërgjegje është dhembje e heshtur e shpirtit. Por kjo vlen në institucionet dhe shtetet demokratike. Po ndërgjegje nuk ka do të thotë në shtetet, do më thënë që nuk janë demokratike. Po të analizohen veprimet në Maqedoni, e politikë bërzve, mënyre e funksionimit të shtetit, të institucioneve, ne kemi një qeverisje autokratike e koncentruar në disa njërës në Maqedoni. Bile do të kisha thënë, jo vetëm qeverisje autokratike, po nga veprimet e fundit dhe reformat që janë ndërmarë, qeverisja ka qenë tiranike duke i friksu qytetarët. Por duke i parë edhe skandalet që po prezentohet tash nga opozita, mund të them me plot përgjithësi se ne kemi edhe qeverisje despotike ku nuk respektohet kushtetuta dhe nuk respektohet ligji. Do të thotë, ata që janë të thirrur për mbrojtjen e kushtetutës, ata do me thënë me dy këmbë shkelin kushtetutën. Parimisht nga, do të thotë, skandalet në gjyqësi,
interferimi, ndikimi i ministrave në procese, në lëndë gjithësore, tregon do me thënë se në mënyrë të drejt për drejt shkelet të nenin 98 dhe 105 i kushtetutës. Dhe kush janë ata të cilët të dëshyre duhet të majnë përgjithsi për këtë punë? Po sigurisht është kryeministri, janë ministrat. Dhe përgjithsi e tyre më nuk është individuale, dhe është përgjithsi kolektive. Dhe ata duhet të ndjenë dhe jo të paraqiten në opinion me një thjeshtësi të shtirur që në fakt paraqet një hipokrizi të hollë që edhe qytetarët më e kanë kuptuar në Maqedoni. Prandaj në këtë situatë ata duhet të jenë koshient me veprimet dhe të marrin përgjegjësinë. Përgjegjësia është individuale dhe kolektive në këtë situatë dhe ata duhet të japin përgjegjësi dhe të japin dorëheqje, si kanë dhënë dorëheqje shumë qeveri. Mos presim në rastin, për shembull, edhe Eduard Severnaçi ishte shumë, do të thënë, një lider i fuqishëm që u bë president i Gjorqisë, por duhet ta kujtojmë revolucionin e trandafilave, që atëherë, do të thënë, ajo detyrohet të japë dorëheqje. Prandaj në këtë situatë, pas publikimit të këtyre skandaleve, pas fjalës së kryeministrit ku thotë se diçka është e vërtetë, do të thotë në këtë situatë e vërteta është më e hidhur se mashtrimi më i ëmbël që i mundohen t'i bëjnë me opinionit, me mediumet opinionit. Ata duhet marrin përgjegjësi me klasën politike në përgjithësi për mungesën e këtij mentaliteti, sepse e shohim të shtrirë mosmarrjen e përgjegjësisë në të gjitha nivelet. Po shqiptoj këtu terri informativ që është vendos, domethënë, me gjyqësi, domethënë, të ndikuar, të pavarur, që as pak nuk mund t'i themi, me mediume, do të thotë, me ter informativ, dhe paramendoni në këtë situatë, do të thotë, ku studentët, reparti më i ndjeshëm i inteligjencisë, forca motorike e një shoqërie, do të thotë, ka shpallë universitetet autonomi në universitete dhe rrinë, do të thotë, qëndrojnë në universitete, asnjë medium, do të thotë, përveç disa mediumeve, nuk e para qëtë këtë si problem, do të thotë, në vend. Dhe kjo tregon se, do të thotë, mediumet janë të dirigjuara dhe të kontroluara që ata të flasin vetëm për disa çështje periferike që janë në Maqedoni dhe asesi të kapën për problemet kruciale që i tangojnë qytetarët. Dhe kjo është do të thotë kjo situatë, jo rastësisht ne gjendemi me Ganën dhe shumë vende tjera në krahasim me lirinë e mediave. Jemi në minutat e fundit të programit, zoti Peshev, a është problem vetëm i klasës politike apo është problem i krejt shoqërisë situata ku jemi sot, ku ndodhin mospërgjegjshmëri ose ku ndodh një mospërgjegjshmëri e madhe nga zyrtarë të caktuar? Dhe nga ana tjetër, ka mungesë të reagimit nga ana e tyre, por edhe të opinionit. Jas mislim da ka suštine da na problem od leži delumno vo ono što je sega naša realnost, a to je posledica na kontinuiranata politika na političките елити кои на македонската јавност, односно на целокупната нација, и го продадува механизмот на теоријата како да се обари жива жаба. Јас извинувам што ова ќе го потребам, меѓутоа нас како нација не научија дека треба да толерираме некои работи кои во светот не се толерираат, како корупција, како влијание на судови, како намалување на демократските права и слободи и се. Она што сега се случува е фактички низ годините, низ една серија на промена на власти кои ги пременува скоро идентичната технологија, беше навикнува народот дека уствари малку криминал не е криминал, малку намалување на демократија не е намалување на демократија, малку намалување на слободи не е намалување на слободи, малце влијание на судовите не е влијание на судството. Таквата методологија доведе до катарза која сега ја гледаме како експлозија која веројатно е големо, ќе биде големо освестување на јавноста ако до тоа дојде. Може да се случи да македонската јавност до таа мерка е десензибилизирана на нови прашања, што и на нови избори повторно ќе одбере истата опција. Кој важни чувствува дека сигурно им бедете електоратите шум шкурт крај на фунт Башким Бакиу пас кај сфиде ndoshta më të madhe në demokracinë e Maqedonisë në këto 20 vite e ca, si mendoni që do të reagoj klasa politike dhe gjithë opinioni? Po, mendoj se së pari do të reagoj opinioni, për skaj ekzistimit të tërit informativ dhe mundimi që situatat të mbat nën kontrol me informacione kritikisht ndryshe, mendoj se
informacioni do të depërtoj dhe masa realisht do të bëj presion tek elita dhe klasa politike që vetvetiu të ndërgjegjësohet dhe të kërkohet përgjegjësi apo fajtor. Faleminderit. Besoj që sollëm disa opinione, sidomos të njerëzve që kanë kaluar në një fazë ndoshta dramatike për vendimet e tyre personale kur kanë dhënë dorëheqje, por të rëndësishme për të treguar se në momentet të caktuara, megjithatë përgjegjësia është e atyre që janë në krye të institucioneve. Deri në programin e radhës dhe i falenderoj të pranimshmit nga unë Azim Rashidi, mirupafshim.